Po, jemi do me thonë fazë pregatitore, po stërvitemi maksimalisht. Dherë me tani po shkojnë shumë mirë pregatitjet, i kemi zhvillu edhe disa lojë miqësore. Mendoj që në atë ndeshje nuk ka qenë ai maksimumi vetëm, pasi që jemi edhe të lullën, po mendoj që shpeti do të arrim deri te ai loja që në treneri e kërkon. Po sigurisht jam i kënaqur, është një vlerësim për mu, është një përvojë e mirë, që na ka dhënë mundësi mi shpalos ato aftësi tona sa të pak. Edhe sigurisht është kënaqësi e madhe për mua. Objektivi ynë është i qartë, domethënë pas dështimit në kupë, objektivi ynë vetëm ka mbetë tash titulli kampion dhe jam shumë i bindur se me cilësinë që kena, mendoj që kena me arrit në fund më shpall kampion. Po mendoj që deri tani mirë është. Ka gjithmonë ka hapësirë për më përmisu. Do punoj shumë dhe shpresoj që të arrij maksimumin tim këtë sezon.